Som bera, nëse doni me po, ma shumë video, se kur, që kjo, gafi, është ju fol. 2500 like a i boni me njerët. Shumë, shumë janë 2500. 2500, goni be gafi një. Disko, disko. Dampor, duke më mora i rëdhën ashtu e qështë se ne. Kur merë qështë, qërë shtu të bali. Kur i merë, vjen të shky njëri shtu edhe blinë se ne. Par se ne me blinë? Për shambull shpata, ose të në varet të tash. Jusuf, kalëzën pak. E, këta hamamat kokshin të shku në mes, mërë pëse shku të vëna ma sportin në mes. Hini, hini të kuqit! Ata... E myta, e myta. Bravo, bravo. E me rolda s'ko. A me shkojnë atë i jelloj. Veç pak, ako s'ko sem. Hajde të kuqit, hajde të kuqit, hajde gaf kënina. Për e qenë të bo bel band të falë. Po s'ka dërt, api shkojnë e në posht. Shkojnë i posht, shkojnë i posht, shkojnë i pivimojnak, se një posht. Po po, edhe kjo shkoj posht. Dy, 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 njën e diqa dhe unë e diqa. Bra, dy t'jo në tok. Dyta, gjigjis. Një posht e jo, Isak. Në dy më të tema një golden apple që të rejna me ta vlog. Ardë më në afi bedin. Më! Në afen bedin. Gjëm vështë du më luftu ishtë, është kush dek, shtë më You will no longer respawn, ha? Po, ardë krinja, vet. Po, nuk mujna më respawn, atë të më ruhe. Në afen bedin. Po se ne ka prish bedin, kre bedin e ka prish. Sa top ti. E në ardhë më në luftu gjema, po një gozi. Po po, hajde këtë. O, a kena be golda, më s'ki golda i s'ki? Gjithë të dhe vim. E da shabu, a më në me qit bedin, na? Jo, qëtë lieshin, dhe ljoj tjetër. O, sa pa lidhi koha. Jo, jo, prit se, prit më stu për në shpresat. O, gafi, na, halo mujna më fitu, a bedin. Halo kem shumë të mujna. Jo, jo, mujna, mujna. Po, qysh më shumë dek ma ta po të mysin. Fam. Dekja? Po! E mjë tona. Bravo, nice try. Dish? Bravo! Që njoni nalë të keni? Jo, jo, s'ka dek, po shto. Ha, po. Dish. Mrapa, mrapa! Mo, mo! Shtu, ma pa shumë. Bravo! Bravo, gaf! O, tje, po shto, po shto, që gaf? Njeke, njeke, gaf! Më të shtyp, s'po mi më të shtyp, gafi. Rysi më rashu. Juske ka dalë e ki njoni në mrapa. Ka dalë e mrapa! Uuu. Erdhe grinin. Bravo! Juski mrapa, mrapa, juski! Ma bre... O, edhe aje dhe unë shkum! Gjigjiz... Ku janë mërdaja me roldat këtë? I ku marë, i ku marë. Opa, jëmë të i një dikun në mes? Gafi, gafi koka. Po, po, ti edhe gafi. A da, ma kjim, a mësë një dajmonda, menja? Ije, ije, ije. Kësë në kotër të bëgën. Skon valojnis. E jem ka vini edhe tjerë, djem. Po këthej nam bossa i kam 4 emerald, da mësë i ubi, be. Këtheu, këtheu. Okej. Nëse ka dikush edhe një diamond, be? Ko tërcu, be, gjo. Skena, shkojna bëjna mine, pak. A, mire. A, qaj grini? Qa, bo, në mërë. Rohe, re, jesë të posh line. O, fa, i replika space. I like it. Gafur me tje. Se bëj sak? E këm një farë sani. Bravo, Adam! E kam, që kam dërë? Që është e? E a gjumë si bume, pës dhja mu i me ta drop, po ta drop i, mere. Jo, pës dhja unë e be, mo be. Po bëshek, mere, mere, mere. E prek edhe right click, mere. Po mere bre, se zdi ma mirë t'i e përdor. A që dëmi shkujnë, asë që sentën apo? Ta marrë i rrugë. Jo, se kanë marru. Në bas t'ga bume, kështu shku vla. Dene ta marrojnë, dene ta marrojnë ata bre. Hajde gafur që s'po të shujnë, mëndë. E qysh mja thype ma mirë? Pikex, pikex. Kua pikex si mundit? O pëse s'po kallë zoni, more? Ti duesh me ditë fa të nuk thejtë në pikex. Marmuta e, po kallë zoni për pikex. Që që së në shkoj aprishi? Hamomin të më të orë, thash këkne. Pasha allojnë, dhe i tasha kisha aprisha. Po qysh, po kallë zoni, more? Pasha allojnë, ja kisha aprish. Lje, po pëse më kuat nervoz. A, mbyti! S'jom bë unë për qëtlej. S'jom bë unë për qëtlej. Ja, je vëllaj a kështë prish nga forë, se rëzështë e të kështë në streamave. Vëllaj a kështë prish. Amo më spike e vishë edhe i sekundë. Kujle është swordin? Qo bu më rëve? Kështë më rëve druhe, kështë më tukë. Poshtë. Jo, jo, kur dek swordit hupët. Jo, jo, ta qëtë, ta qëtë. A? Ta qëtë vudi. Po dhe vudi, po. Po kjo ka hup gate. Aha, ta se më së... Oke, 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 oke. Sorry, sorry guys, sorry guys. Që shka ka bo grini pasha lojnë? Po dhe kështjel ka bo bo. U kry. Kështjelën ka maru, zizi. Qa ka maru? Kështjel.
Shore sa shaj marojnë anë ati. A janë qatu alo? A janë qatu alo? Po po këtu janë. Me mund njën jo ka mirët, gafësit mund është mi shku mra pa fantazishkan. Jam, ka po. Gafur, që pa vjene me ty jam? O, me kësi, me shi gjeta o të gjujt. Që pe gjujune, pe gjujun? Gjujtin të rogë ka po. Ma! Mira. A dhe këta? Jo, jo, jo. Pa mita, zem? Bravo! E, djem! Aaaa, e rash me to. Ju shkoj, bre. Pyshkojnë abe, hajde pyshkojmë kejtë zë bashku. Hajde së në këm pikeses. O, rosh! Ka pyshkojmë, abe shkojmë pej mesit a ka. O, dikush i shkoj. Myti shi gjeta, myti e blok. Po, be me shi gjeta. I ka blej shi gjeta të fort, abre, na pokin armar nalë këtjeq. Unë e kom blatë reinforce ishe. Dhe në nga ke blej krejtve? Po, po, për krejtve? E, po, da, e zdi pse... Ku, ku, ku jam të më shef? Ori, ota. Ja, se hungry, se hungry! E, djem që t'lojt... Se hungry! Sjena t'u lukeq. Që t'lojt me fitu e. Kesin jo një e vrojta. Brabe, Juski. Gepel, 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 gepel. Me shka blen, gepel sët? Me... Gold. Pyt! S'ka gold a kipe, s'ka gold a kipe. S'kom, s'kom. Aprit se shtati po s'ka qëtu. A mi jep, a mi jep. Të blin një arrobe i mi. Na, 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 kuje. Hajde luftoni e ti hiu në knejt drejt. Tinza. Pra bre. Hajde se mushesh, bo është rigjen vetë. Hajde, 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 më stanin. Diamanta qëra krynë punë se komaru ketë. A, për me bo knejt, knejt e kjo tjetra. Për me bo reinforce, për shumë, protection e ose në ajsen teshat. Kujnë të orë tush. Që, më zove. Hajde, Ledvin. Ka për një shkove, a? Aaaa! Dyk! Tek, bravo e gjujta. Bravo, gaf. Qysh më mush energji tash, qysh më mush energji tash. Veç prit edhe vet mushesh. Apo, a, oke. Po, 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 po. Qyre shë kanë bot kuq të ej. Po, ma koj ti. Ah, jo, me, pësem, pësem, Pavlo, pësem. Më në të gjelë bërë të kjam. Ja, bre, ja, vidi, pësem. Jo, pësi, vidi. Jo, pësha, ma shërëm. Bravo, gap, bravo. Pasha Olonja u pisha. Qati, bëne një klip, bëne një klip, qati. W, qati, W. Qyshja prishe? E, me po ju qyshja kom prish. Brava, gaf. Hajde ketë me super të gafin. A të kuqit ja ke prisha? Të kuqve ja kom prish, pasha. E ku shkove mërtë të kuqt? Tu me të rejme të të gjeli për të të marrova, bo. Pasha Olonja. Qërë, ko marrë emeralda e kësi e krejti ku marrë. Brava, këthe unë bas, lej emeraldat në qest. Që po këthejna. Hare për shkim gjelë për të fejtë. Meri qëta dhe shta e me rolda, ka fi. Qejnë boss. Bimi. Aaaa, ku jëm nisë më runë pa bloka. Ku mi qënë boss? Që shmi qënë boss? Lejnë qësë në boss. Unë e kënë, adë. Merë, adë. Danë këshën. Hec, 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 pini mëj misokit. Hec. Prit një abon. Të qësë, ja? Apo të qësë, Milan? E gjujtëm? Bravo, bravo. A momin tam, gjujti mu. Put! Së në gjujtë anë. E gjujtë adha tonë adha vetën. Jo, papa, din me shka për nisëna une. Unë për nisëna me potion. Edhe dru kanë qita? Edhe dru kanë qita? Dru kanë qiti, dru ja u prisha, vol, edhe guri pështë. Jo, bëno. Bob, këshirë unë pjuhi me potion, Bob. O, hami qita. O, janë ty ardhë jelovi këtynve. Koj? Blujes. Këtina, grinit. Po akum jam kojt nonë që akum bobo. Po që kanë marru pash zotin. Po akum jam kojt nonë që ta që akum marru. Vesh pretin që ta që akum bobo. A jo prisha dhe? Jo jo më gjeti familjen! Qysh! A o të përdor qica qavla? O zë që akum bobo. O e jelovin e kanë bikryje. Ta që ja prish jelovi. A mu mu gleqen e vla. Jusuf, ka të zonbe qysh me bleqis i sanet forta. Që këtë diamantat i kanë marrë. Emeraldat e diamantat. Unë e tu jo marrë juve këta po mi pi marrë. Kalzoni bre. Po ka një dhurë t'i përdori, kalzoni. Ja gjyta golemin, posht. Qo po? O, na hini t'i kush në bas. Jo, jo. Po se e qita si trepi. Ne e prishim. Grini, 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 grini. Po, zotin. Po, pashallah, i kanë me loka.
Am atë forë qa grina, qysh që e vetë jam si po më ka forë, si po më po. Qysh bet si po atë po është zotin. Këllar mësh në full, qëta se e fundit e zot. Ja, ja, pe fitojmë që të. E fitojmë li. Citrina bashkë e fitojmë. Une të ja u prish betat aty ne ju pëllunja i gore këtu. Hej, kush është me mua, kush është me mua, kush është me mua? Une, une. Hajde mërë një iron sword, ku je? Qa dhe unë jam të poza, bo, të poza, vet jam. Aha. Hajde hec. Po ja, desëm, desëm, desëm. Milan këta më qofëm qa përbëjnë. Pikëshyrëm në që është të veç. FAMILJEN! E mërë doj, e mërë adem. Po adem. Që mytja adema? Po, me kësishne, fireball. E thush, hajde të gjumë. Hajde. Të jardësht, të jardësht. Banu një bashkë, kej, me se le gafin vetë. Dega, dega, dega. Bravo gaf! Shko t'u i bo mërë gafi, ej. Sa kila i ki këshyrë anash? Zdi. Kills, këshyra unë është djallë. 4 i kom, 4. A dhune 4 i kom. Po më gjuno doj. Aj, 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 sujna më gjuna. Me shi gjithë ka qëve. O, familjen. Që peti? Bravo, theja! Ja prisha, ja prisha. Mytën, mytën, bravo, bravo. Lull, ik, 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 ik tash. O, ik mrapa, mrapa gaf, mrapa. A, myti, ja, myti. Bravo. A i myte Isak ka? E myte adhe shtak. Ik mu shu energi. A dhe dy janë gjall Isak. Se s'ke pas HP. Bëjë s'ka dert. Prap se prap najso. O që shi pështaj bedi a vere. O ju pas ka prish bedi. Jo jo ju pas ka prish po. S'kan beda. As një një s'keni beda? Jo ta shveç fajt që ke po. Që ra dhe një jelovi. Ra dhe një jelov. S'ka më jelov. Nive së trejem. Po nive treje. Aaaa. Ja, dhe pesh gojde më skiva ba. Pesh shkajt marrën e diska qëto. Që shpejt. Qëto. Qëta grinat fort kena. A. Qëto. A të të pëlqy të ashgaf. O, nice. Qa t'jabi, u pëlqen juve? Shumë është e fort. Kjo se i pëlqen, qa t'u të pëlqen edhe mu. Hajde ta shumë nesër mi marrë një 100.000 views anë video. Qa t'i pëthejnë krejt po, nice. Ku jenë që ata e lovat bre, so 32 rove i kam, let's fuck me go. O, qëre një grinja, posh, posharet, ama e rove ku mre do. O gaf, hajtë tuj sombera nëse doni me po ma shumë video si që kjo njëmi like-a. Sombera nëse doni me po ma shumë video si kur që kjo, gaf, jo është ju fol. 2500 like-a i boni me njerët. Shumë, shumë janë 2500. 2500, goni bre gafin ju, 2500 like-a, nuk i bone 2500 like-a, ju jeni krejt pa luca. Aja tash me videon. Po ka for, a jetë në bëm spektejt. Prek e qatë allë dhe bëm spektejt nëse dhem. E qysh me, kon me prek? Qatë komposin. Komposin të parin, shtype nishin veç. Ja u myta një prek. A dhe dalin do kry. Po më lemë gju me fireball. Êshtë të shku në mes? Pare me? Po, në mes është. Njoni është veç. Po, njoni në mes. Gjigjit, gjigjit. Gjigjit, gjigjit. Rui, sak. E veç bërë një invajt jam se më këtë shkëve. U, shatë kam marru i sa, se kështë ka dorua.